Dy muaj e pak dit nga festa e Fitr Bajramit, besimtarët musliman ku do në bot, festojnë sot festën e Kurban Bajramit, e njohur si dita e sakrificës. Edhe në Durrës, qendrën e dytë më të rëndësishme në vend, pas Tiranës, është festuar festa e Kurban Bajramit. Besimtarët më të devotshëm musliman kanë falur mëngjesin e sotëm namazin e Kurban Bajramit. Besimtarën kryen ritet fetare në xhamin e madhe të qytetit. Si çdo vit, shkallët e saj dhe gjithë sheshi përpara xhamis u mbush me besimtarë që kryen faljen e madhe. Sipas zakonit, në këtë ditë e rëndësishme për muslimanët, besimtarët bëjnë kurban një qinj për mirësi për vete dhe familjet e shëndet. Një pjesë e mishit shpërndahet për njerëzit që s'kan mundësi të festojnë, dërsa më pas shtrohet dreka e madhe e Kurban Bajramit. Kurban Bajrami është dita sipas besimit musliman ku Ibrahimi ishte gati të sakrifikonte djalin e tij sipas urdhrave të Zotit. Muslimanët e festojnë këtë ditë duke bërë pikërisht kurban. Mishi ndahet me pjestarë mes familjarëve, miqve, por i dhurohet dhe atyre që nuk kanë mundësi të festojnë. Kurban Bajrami festohet pas kryerjes së haxhit. Televizioni Adrianet i uron gjithë besimtarve musliman gëzuar Kurban Bajramin.